Sekretari i përgjithshëm i VMRO DPMNE-s dhe ish kryeministri teknik Emil Dimitriev u paraqit në prokurorin publike speciale. Ai tha se ka qenë aty vetëm për të kërkuar qasje në dëshmi për rastin Tallir, ku ai është në mesin e 11 të dyshuarve. Dimitriev qëndroi për një orë, ndërsa më pas në këtë prokurori hyri deputetja e VMRO DPMNE-s Daniela Rangelova, e cila gjithashtu është e dyshuar për këtë rast. Ajo tha se ka qenë aty një lloj sikur bashkëpartiaku i saj Dimitriev. Rangelova theksoi se nuk ndjehet fajtore, ndërsa e pyetur se si partia e tyre ka arritur që të përfitojë gjithë atë pasuri, ajo shtoi se për këtë duhet të pyetet ai që e ka përfituar atë. Në prokurorin publike speciale për të njëjtin rast ishte edhe ish ministri i transportit dhe lidhjeve Mila Janakievski. Ai akuzoi se ky institucion po vazhdon kurthet ndaj VMRO DPMNE-s. Po vazhdon ky kurth politik ndaj funksionarëve të VMRO të PMNE-s. Më shumë herë kam deklaruar që Prokuroria Publike Speciale është në ndikim të LSDM-s dhe ja edhe sot u paraqitën disa reformatorë të cilët po u bëjnë kurthe politike funksionarëve të lartë të VMRO të PMNE-s. Prokuroria Publike Speciale i ka dërguar testat të gjithë 11 të dyshuarve në për rastin Tallir, ndërsa i dyshuari kryesor është kryetari aktual i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski. Tek speciala ishte edhe deputetja e LSDM-s Frosina Tashevska-Reminski. Ajo tha se ka qenë e ftuar në cilësinë e të dëmtuarës. Poznata vi afera të Afis, poznat vi razgovorot na... E keni të njohur aferën Afisi dhe biseda e Gordana Jankulovskës dhe Kiril Bozhinovski në pjesën e shkarkimit të tij për odekane për mësimin në Fakultetin për Siguri, si dhe për të gjitha çështjet tjera dhe situata të lidhura me degradimin e bashkëshortit tim, i cili është i punësuar në MBB dhe mobbing i vazhdueshëm politik që po bëhet ndaj familjes sime. Hetimet për Tallir kanë të bëjnë me financimin e paligjshëm të VMRO DPMNE-s nga viti 2009 deri në fund të vitit 2015. Prokurorja Fatime Fetaj pati deklaruar se rasti ka të bëjnë me atë kur lideri kësaj partie ka pranuar mjetet e paligjshme për financimin e partisë dhe atë 4.9 milion euro dhe më pas si shtha ajo e ka formuar grup për pastrimin e parave, gjëgjësisht duke keqpërdorur të dhënat e një pjese të antarësisë partiake, ku në emër të tyre janë kryer pagesat në llogarinë partijake. Pjese e timit është edhe ndërtimi i selis kryesore të kësaj partije, ndërsa në hetime janë 14 persona të dyshuar.